Fort, Egla. Është një pyetje me vend. Po, duke qenë se jemi në 5 minutën e fundit për ta ngritur si bisedë me njëri tjetrin. Ktu është faji i grupimit që nuk integrohet apo i politikave që nuk janë aq shumë integruese. Sepse dikush për shembull me rastin, dikush mund thotë, duke u vendosur një kryeministër i tillë, nuk e bën komunitetin musliman as vetë që të integrohet në Paris. Pra mund të ngrihen dhe pyetje të tilla, më kupton? Jo, heqja i xhabit është për mua nuk përbën ndonjë problem për atë që ai po themi ka shprehur. Problemi këtu është që faji është i dyfisht. Asnjëherë unë mendoj në përgjithësi faji asnjëherë nuk është 100% i njerëz fal. Okej, është vërtet. Kaluan familjit. Po. Mendoj që edhe vetë shteti ka bërë po themi gabimet e veta në qasjen ndaj emigrantëve, duke qenë se për të pasur një apartament në qytet, ose në mes të Parisit, ose në qytetet e mëdha, për emigrantët që vinë është pothuajse e pamundur. Pra, vetë segregimi që është bërë nga ana e shtetit, vetë ana, po themi, e të quajrit me gisht, zonarët quhen. Do të thënë, këtu kanë një term atje për pjesën që jeton jashtë Parisit. Ka disa detaje që si quhen zonar? Kush thritën zonar? Ja. Këto qytetet që janë përtej i rrethit të parë, janë larg qendrës. Qytete si Saint-Denis, Saint-Ouen, ose gjithë këto qyteza. Dhe në këto qyteza kush grumbullohet kryesisht? Gjithë pjesa po themi emigrantëve që vinë nga të gjitha anët e me këtë do ta krahasoje në Shqipëri. Për ta kuptuar me tani, jo për të qenë, sepse... Jo, nuk për... Shqipëri... Jo, për ta kuptuar më thjesht, për ta kuptuar më thjesht publiku që po na ndjek. Do ta krahasoja me Kamzën, për shembull. Si fenomen, do ta krahasoja me Kamzën. Ah, pra, le të themi që është pak a shumë si Kamza, ku një pjesë e madhe atyre të cilët vinë dhe pozicionohen në Tiranë, kanë të pamundur dot nga ana buxhetore që jetojnë brenda vijës së verdh. Nuk është vetëm pjesa, nuk është vetëm pjesa buxhetore, besoj. Okej, sa ajo është politike. S'ka diskriminim, por sociale. Absolutisht, po. Sociale. Sociale që janë të vendosura në janë të detyrojnë, domethënë praktikisht, dikush që nuk ka mundësi që të jetojë dhe të praktikisht të integrohet. As nuk e pranojnë, thua. As nuk e pranojnë. Fakt, zoti Gura tha që më shumë është edhe sociale. Po. Franca është një vend i përbërë me shumë sindikata. Do të thënë, aq sa ka sindikata në Francë, nuk ka biznese. Dhe sindikatat janë shumë të fuqishme. Do të thënë, një godinë haussmanniane në mes të Parisit përbohet nga një, po themi, nga disa individ që janë quhen bashkëpronar. Dhe këta bashkëpronar kanë të drejtën e vendosjes. Të pranojnë një qytetar ose jo në pallat. Jo.